Situata e njëjtë në hyrje të Rahovecit. Popullsia shqiptare vazhdon të mbajë të bllokuar rrugët e qytetit kosovar për mos të lejuar hyrjen e trupave ruse të KFOR-it. Megjithse bisedimet e djeshme mes përfaqësuesve të UÇK-s dhe KFOR-it dështuan, sot veç protestave vazhdojnë dhe bisedimet për gjetjen e rrugës së përbashkët të zgjidhjes së situatës. Departamenti i Shtetit nëpërmjet zëdhënësit James Foley ka deklaruar se forcat ruse duhet të hyjnë në Rahovec, pasi ata janë pjesë e KFOR-it dhe zbatojnë strategjinë e përbashkët hartuar nga forca paqëruajtëse. Ndërkohë, Tanjugu, Agjencia Zyrtare e Lajmeve Jugosllave, ka emetuar lajmin për gjetjen e një varri të përbashkët me trupat e 13 serbëve 15 kilometra larg Prishtinës. Si rëndom, autor të kësaj ngjarje quhen sipas serbëve terroristët shqiptarë.